pritur me protest dhe blokim rrugësh, krye ministri Edi Rama në Elbasan. Mbështetës të Partisë Demokratike dhe ish deputetët demokrat Kleçano Boçi, Edmond Spall dhe Endre Hansa kam bllokuar qarkullimin në rreth qytetit të Boda Sheshit, shoqëruar me thirrjet Rama ik. Është ndërhyrja uniformave blu që ka lejuar kalimin e eskortës së kryeministrit Edi Rama. Ironia për këtë përpjekje të opozitës nuk mungoi që në nisje të fjalës së kryeministrit në aktivitetin e bashkisë që duam. Në vitin 2019, një parti politike që pretendon të qeverisë Shqipërinë të shfaqet rrugëve duke bllokuar mijëra e dhjetra mijëra qytetarë që duan të lëvizin për qëllimet e tyre dhe të pretendoi se me bllokimin e rrugëve po lufton për demokraci. Shefi i qeverisë zgjodhi shtëpinë e tij për të thënë publikisht Qazim Sedinit se mbylli kontratën për drejtimin e bashkisë Elbasanit. Përballë akuzave të opozitës që e lidhin kryebashkiakun me krimin e Elbasan, Edi Rama tha se Sedini nuk ka pse ikën kokulur në shtëpi. Gjithçka ne kemi arritur të bëjmë për Elbasanin nuk do të ishte e mundur pa Qazim Sedinin. Dhe më vjen shumë mirë që pasi kemi ardhur këtu për të kërkuar mandatin që tani më Qazimi po e mbyll me nderë dhe me një gjurëm që do të mbetet për gjithmonë në kujtesën e qytetit, ju kam thënë, na jepni besimin dhe ne do t'ja u shpërblejmë duke bërë për Elbasanin në 4 vjetë sa që nuk është bërë në gjitha vitet e tjera të marrës bashku. Prefekti aktual i Elbasanit, Gledian Latja, do t'jetë kandidati socialistëve në 30 qeshorë për bashkinë Elbasan. Shefi i qeverisë nuk shmangu edhe në këtë takim batutat për opozitën. Ne jemi detyruar të dëgjojmë, po si jemi detyruar të vendosim ato që kërkojnë ata. I kemi dëgjuar, tani, gjërat janë të qarta. Ata kanë vendosur ikin, dolën nga parlamenti me fest, edhe çdo tentë vishin nga dera për të hyrë me zorë.